Mirë mama dhe përshëtetjet më të përzemërta. Mirë njohjen më të pakufishme. Ju, misionarëve dhe misionarëve të pamposhtur, të kauzës së drejtë, të dinjitetit, të lirisë, të shpresës dhe besimit të shqiptarëve. Një përshëndetje të përzemërt. Një përshëndetje të përzemërt. Oratorëve të parlamentit të lirë të qytetarëve që përcjellin çdo natë në zemrat dhe mendjet e qytetarëve shqiptar të vërtetat e këtij regjimi që sundon me krimin, drogën dhe vjedhjen e shqiptarëve. Të dashur miq, tre vite, një betejë epike e demokratëve shqiptar për të qëndruar si opozit e vërtet e kombit dhe vendit tyre. Në tre vite, mafja e egër shqiptare, mafja ndërkombëtare, bëri gjithçka që Shqipëria mobokracia e Edi Ramës të mos kishte një opozit. Qeveria e Edi Ramës kalonte nga krimi monstruoz në krim tjetër monstruoz ndaj opozitës, ndaj shqiptarve. Qeveria e Edi Ramës kalonte nga një vjedhje monstruoze e tyre në një vjedhje tjetër. Drejtësia e mercenarëve, të skapit të partisë, vazhdon të ditë e natë pazaret me vrasit trafikantët, duke u zhytur çdo ditë më shumë në krim dhe kriminalitet, duke u shtruar gjithnjë më shumë në një peng. Te Edi Ramës në një instrument të verbër kundër opozitës. Por çdo ditë më shumë, para shqiptarëve bëhej më qartë se betejë për votën e lirë është betejë e shtyrë. Se me Edi Ramën me organizatën e tij kriminale qeveri, me organizatën e tij kriminale skrapi i partisë, Shqipëria zgjedhje nuk ka dhe nuk mund të ketë. Por betejë për zgjedhjet është betejë për lirinë, është betejë për dinjitetin, është betejë për të ardhmen, është betejë për kombin dhe Shqipërinë. Një vend pa zgjedhje, një kom pa zgjedhje, shkon drejt shfarosjes, hyn në agoni, në vdekje klinike, një kom pa zgjedhje, nuk ka dritë në tunel, një kom pa zgjedhje, nuk shijon lirin,
po vetëm shtypjen, mashtrimin, vjedhjen dhe krimin mbi te. Ndaj dhe Partia Demokratike e vendosur, e betuar, për të bërë çdo sakrificë, për të paguar çdo çmim, për të rikthyer shqiptarëve votë të lirë, dignitetin që meritojnë, për të rikthyer shqiptarëve dashurinë për vendin e tyre, shpresën dhe besimin tek Shqipëria. Kalshua ka hedhë kushtrimin të gjithë në këmbë, o sot o kur, në betej për qeverinë teknike. Në betej për të paralizuar narkoregjimin e këti armiku të egër të shqiptarve. Në betej për të rivendosë në Shqipëri ligjin, kushtetutën e shqiptarve, jo të gjashkave, jo të Ramës, jo të Hajdutëve, jo të Dumanëve, jo të Gjokëve, të kësaj kategorie kriminale. Por kushtetutën si shtyllë kryesore e rendit demokratik, ligjin dhe drejtsinë, të barabartë për shqiptarë. Beteja me 6 maj, me 7 maj, me më falni, me 7 shtator, 7, nga trova, 7 tetor, është beteja jetëson, 7 tetori, është dite shqiptarve, 7 tetori, është dite trive shqiptarë, 7 tetori, është tri dite burrave dhe grave të Shqipërisë, dite pensionistëve shqiptarë, dite drejtësisë, dite triumfit, dite fitores. Ndaj dhe ftoj edhe njëherë çdo qytetar dhe qytetar shqiptar, ftoj të gjithë shqiptarët dhe shqiptarët në emigracion dhe kudo që janë, të nisim së bashku betejnë vendimtare për fatin e Shqipërisë, vendimtare për lirinë e shqiptarve, për përmbysjen e narkoshtetit Edi Rams, këtij armiku të egër të kombit shqiptar, këtij armiku të egër të qenjes shqiptarve. 7 tetor, në ora 6, Tirana e tëra derdhet në rrugë dhe shesht e saj. 7 tetor, Tirana është e qytetarëve, vrimë e miu të qeveritarëve, vrimë e miu të mafjes, vrimë e miu të Hajdutëve. Ndaj dhe le të shtrojmë ne 7 tetorin
në ditën e triumfit, të guximit, të trimërisë, të revoltës, mos bindjes civile, të fitores shqiptarve. Të dashur miq, çdo shqiptar, çdo shqiptare, ka vetëm një kërkesë ndaj nesh, ka vetëm një dëshirë ndaj nesh, ka vetëm një shpresë ndaj nesh, da shof në sulm, të gatshëm për sakrifica, të vendosur në fitore, ndaj dhe me 7 tetor, me të gjitha mjetet e mosbindjes civile, në Tiranë, në rrugë, në sheshet e saj, rrof Tirana, rrof Shqipëria, fitore, fitore, fitore.